Dhe vjen të flasim për përndjekjen, fakt ka qenë eksperimenti social, ai i cili ka evidentuar se duket se të rinjt, paktën kur bëhet fjalë për përndjekje të një vajze, nuk janë aq indiferent siç mund të ketë ndodhur në eksperimente të tjera sociale që ne kemi kryer. Unë dua të ndalem pak me Ariolën, duke qenë se psikologjia në këtë rast është shumë e rëndësishme dhe mënyra se si reagojmë. Pikë së pari, një vajzë e cila është viktimë, nëse mund ta quajmë në këtë formë, e një përndjekje, si duhet të reagojë? Formula nuk ka as receta, por ne duhet ta mësojmë, duhet i mësojmë edhe t'i edukojmë vajzat që gjë e parë është telefono policin, nëse ti ke një telefon aty. Dhe tregou, domethënë sidomos kur ka në ambiente publike dhe ka njerëz të tjerë, kërkon ndihmën e tyre. Ai video ishte një eksperiment social që bëi për të parë dhe reagimin e qytetarëve, por duke qenë se është një zonë mbi populluar, mund të kërkonte shumë mirë edhe ndihmën e kalimtarëve dhe t'u thoshte që unë nuk e njoh këtë person i cili po mbezdisë dhe po më cënon gjithë hapësirën time personale. Kështu që gjëja kryesore është njofto policinë në telefon dhe i thuaj ndodhem në filan vënd dhe kam këtë problem. Po, kjo pas beset përveç... ose do të agravon të situatën, ose mund të ndodhë që djalin fjalë largohet, mos të identifikohet, apo? Përveç kësaj është edhe reagimi i qytetarëve pasaj. Po. Qytetarët duhet të jenë të ndërgjegjësuar, që edhe ata duhet marrin pa tjetër policinë në telefon për çdo situatë, edhe për këtë rast që është një përndjekje, edhe për një situatë dhune dhe konflikti, sepse ne kemi parë pa fund individ cilët nxjerrin celularin, bëjnë video dhe xhirojnë dy persona të cilët zihen në rrugë dhe asnjëri prej tyre nuk bën një reagim që të telefonojë policinë. Mos ndoshta na bën pak shoqëri individualiste dhe faktin që ne nuk përderisa problemi nuk është i imi, nuk po reagoj dhe po bëhem indiferent ndaj kësaj gjëje. Indiferent eksperiment, jo? Në fakt, vajza e fundit gati sa nuk u konfrontua me atë djalin, kështu që reagimi ishte goxha i fort, do më thënë nga ana e saj, dhe pa diskutim nëse nuk do ishin në një situatë të tillë, besoj që edhe policin do ta kishin njoftuar në rastin konkret, pasi edhe reagimi i saj ishte goxha i fort dhe kishte për qëllim, do më thënë që ajo vajza mos të ndjeshe e kërcënuar. Po. Dhe i erdhi në ndim. Duhe, a mendon se ndikon fakti që mund të ketë denoncime publike për përndjekje apo shqetësime të ndryshme që ndikojnë edhe në reagimet e të rinjve, sepse besoj fenomen i tillë ka qenë i diskutuar gjithmonë, rrjetet sociale duket se i kanë dhënë dhe një peshë më të madhe për të publikuar në faqe të ndryshme raste të tilla. Kjo ndikon sipas te? Tani kanë një shumë problem që problem ligjor, jo sa është problem shumë i qytetarëve. Në momentin që shohin diçka, asnjë nga shqiptarët sot nuk e kanë kulturë që të njoftojnë policinë. Pse nuk e njoftojnë policinë? Sepse me një herë policia vjen e merret me ty që njoftove. Nuk merret më me personat. Do shkosh në gjyqi ti, do shkosh në prokurori ti dhe ligjvendi nuk e ka parashikuar që edhe në kohën e Enverit dikur ai që ka shkuar në gjyq i janë paguar ditë e poncë. Ndërsa sot nuk paguon askush. Dhe thotë çon edhe mikropuzin që ose zgjend me forcë. Dhe unë, zëtri, kam punë të mija, nuk më interesën fare më ajo punë e policisë, as punë as kujtë. Dhe pse unë duhet vinë në gjykatë, të dëshmoj, pse duhet vinë prokurori, dhe unë duhet... Se duhet më baskohën time. Po, se duhet, kam punë të shpi, s'kam fëmijët e mi, jetën time, duhet kujdesen për problemet e mi, e jo problemet e të tjerve. Dhe ligjvendësi këtu ka një gabim që nuk e ka vendosë këtë si që ka qenë ma për para. Nërsa, lidur me edhe kur ndodh një aksident, as kush të njofton, as nuk ja jep nimin e shpejtë atij tjetrit. Nuk ja jep sepse do merret me të dhe merren me të. Sa po ti njoftosh policinë, merren me ty, nuk merren më me kush ishte te kishte. Do të na jepsh ti informacion, të shoqërojnë komisariat. Ku kam qenë më shoqëru dhe këtu automatikisht del jashtë loje. Nërsa sa për përndjekjen tani janë edhe ne kemi disa raste të kohëve të fundit që shajnë në telefon, në rrjetet sociale dhe janë darë fillu tani, shteti jonë po fillon të bënë praktik arrestimin e këtyre rasteve, por ligjërisht nuk mundesh. Tani, kemi dhe disa raste tjera që çuditërisht pash atë të Big Brotherit që është ajo vajza, dhe ta mund të më fletë kush, ta më thonë të bravo vajzë e mirë, apo as kush po më propozon dhe. Dhe tani, këto janë disa arsye që edhe vajzat për mendimin tim, që dalin ashtu, dalin sepse s'kanë gjetë. Pra, se për të kishin pas diken, nuk dalin për të ngacmu djemt, ose djemt për të ngacmu vajzat. Por, në mënyrat e tila,
nuk mund të quash për ndjekje, sepse unë thash më jep numrin e telefonit. Nuk ka për ndjekje. Nuk e di, a jeni dakord vajza me mënyrën se si është shënduar? Nuk mund të thuash që kam. Në fakt, nëse ky rast ishte në gjithë gjën e saj si një çështje eksperimenti social për të parë më shumë edhe tendencën e shoqërisë a reagon apo jo ndaj këtij rasti. Por nëse situata përsëritet, nëse situata është e vazhdueshme, ne në punën tonë dhe në eksperiencën tonë të përditshme, shpeshherë i porosisim vajzat, sidomos që janë adoleshente apo studente, të cilat e bëjnë shpeshherë edhe rrugën që është e pandrequar, të kenë kujdes. Të kenë kujdes edhe nëse një situatë ka qenë rastësore, akute, ka ndodhur për një moment, nuk mund ta quajmë dot për ndjekje, por nëse situata vazhdon dhe njëti person konfrontim fizik sepse ai e tërheqet nga krah. Po pra janë ndërsa. Kjo e quhen ndërsa. Këto citova pak më lart që ajo është cënim dhe prekja fizike normalisht është diçka për të shqetësuar, sepse ne duhet ndalem pak te kjo sepse përmend edhe pak më parë ndue. Mund të ndodhë që mund të jenë njerëz normal sepse jo me domosdoja në ndacak. Ariola, pra çfarë është psikologjia e një njeriu që vendos të përndjek edhe në rrjetet sociale, pra po flas edhe për përndjekje në mënyrë virtuale që është një lloj frike për vajzat që janë viktima të kësaj gjëje. Ne kemi shumë raste për të dëshmuar në rrjetet sociale që janë individ cilët kanë një familje presupozohet shumë të shëndetshme, janë të martuar, kanë fëmijë dhe nga ana tjetër mënyra se si sillen në raport me vajzat e tjera në rrjetet sociale është lë shumë për dëshiruar, me sharje, me fyerje, me kërcënime, me etiketime, që janë forma shumë të rënda të asaj që quhet bullizmi kibernetik. Edhe normalisht që çfarë sjell këtë? As këtë ka qenë njerëz normal, po thua që kanë një familje dhe vendosin të përndjekin dikon rrjetet sociale. Tani, nëse do bëjmë një analizë shumë të mirë në themel të shoqërisë, do dalin në pa shumë gjëra. Së pari mund të kemi një frustrim seksual si shoqëri, ndoshta. Pra, jemi shumë të frustruar edhe gjithmonë duke u cënuar te kjo pjesa që nuk flitet shumë për seksin edhe seksi është tabu. Dëgjojmë raste nga më të ndryshmet dhe shikojmë raste nga më të ndryshmet që do të thotë se ndoshta duhet parë edhe mundësia e hapjes së shtëpive publike për të qartësuar dhe për të qetësuar emocionet edhe frustrimin seksual të njerëzve. Nuk mundem dot të kategorizoj nëse këta janë njerëz me probleme të shëndetit mendor apo janë njerëz të rrugës që mund të jenë ndatak apo janë njerëz shumë normal, sepse ka ndodhur që janë dhe njerëz shumë normal, kanë një familje shumë të shëndetshme dhe e kanë këtë lloj problematike edhe frustrime. Po jo, kanë besoj edhe raste të tilla, pra në momentin që janë denoncuar raste të përndjekjes mund të kenë qenë njerëz që jo me domosdo kanë qenë ndatak. Absolutisht. Apo kanë patur probleme psikologjike, pra njerëz normal. Ka patur edhe raste, pasi rast pas rasti analizohet gjëja, por ka patur edhe raste të kësaj gjës. Megjithatë, në lidhje me ndërgjegjësimin, unë fakt në për se ne duhet japim edhe disa mesazhe që të vlen për teleshikuesit dhe mendoj që është shumë e nevojshme që ne mos ta konsiderojmë veten shumë individualist, pasi ne jetojmë në një komunitet dhe ndërveprojmë gjithkohës me njëri tjetrin. Dhe është shumë e nevojshme dhe shumë e rëndësishme që nëpërmjet zërit ton të mund të kryejmë denoncimet e nevojshme për të kryer të gjitha veprimet hetimore procedurale, nëse aty kemi një fajtor apo jo. Dhe nëse realisht ka një fajtor, atëherë drejtësia e re, po themi, duhet ta ndëshkojë për t'i dhënë një mas dënimi që mos ta përsërisë, pasi në këtë mënyrë duke që ndruar indiferent, ne nuk do mundemi dot të përmirësohemi. Prandaj është shumë e nevojshme që ndërgjegjësimi qytetar të jetë sa më aktiv. Kam një pyetje të fundit për Ariolën, si një formë edhe për të dhënë mesazh, patjetër për mënyrën se si i duhet folur vajzave, të cilat janë të reja, apo edhe djemve, për përndjekjen dhe për mënyrën se si duhet të reagojnë. Duhet punuar që në vegjëli, menaxhimi i emocioneve, i presionit, i gjithasaj strukturës së si ndërtohet personaliteti i një individi të arshëm që është një i rritur, duhet bërë punë edhe duhet komunikuar që kur ai është i vogël, tek respekti ndërsjellët, tek fakti që nuk duhet kemi ndryshime dhe diversitet mes gjinive. Pra, një djalë duhet ta respektoj një vajzë ashtu siç respekton dhe nënën e tij, që do thotë se një edukim i mirë që
në vegjëli, edhe në shkollë, edhe në aspektin e shoqërorë dhe në ambientin ku ai rritet, patjetër që do të kemi pasaj të rinjtë cilët nuk do kenë të tilla probleme dhe do respektojnë njëri tjetrin në gjinitë që kanë. Duke qenë se edhe çështja e detektivit konsiderohet si përndjekje ndue, a ka baza ligjore kjo gjë? Tani, përndjekje nuk është përndjekje, është nuk hynte përndjekja, por duhet të vetëm i gjanë që në qovë se ti, dikush, si që ishte rasti konkret, u shantazhu nga një person, mjep numre telefonja, po ne s'kip se të shkosh në atë rrugë, s'kip se të shkosh, që ose ti do shkosh. Jo, po flasë rasti regoj, konkrete unë, në dhe, rastin që të kërkojnë ty si detektiv që të ndjekësh një rast, a është përndjekje nga baza ligjore, po jo, ose nëse nuk më këtë të përgjim, a këtë në gjoj. Nuk ka jo, s'ka lidhje përndjekje. është gjoj? Si konsiderohet, fakt, puna e detektivit? Atëherë, që nga viti 1991 ka patur një përpjekje për të miratuar projekt ligji në lidhje me detektivët. Dhe në fakt, në rastin konkret, ne nuk kemi një ligj i cili të mund të dëshmoj faktin që detektivi privat të mund të ekzistoj dhe të operoj njësoj si që mund të operojnë personat ose individet e licensuar për përndjekjen e këtyre individve. Pra lejohet? Jo, pasi hetimet i kryen vetëm organi i prokuroris në bashkëpunime dhe policinë gjysore. Se si mledhen përgjime, dhe herë, se si du në guptu përgjime, se si mledhen provat. Provat në ligjë e mledhen nga çdo kush, sepse viktima veprës penale. Mirë, këtu do të vazhdoj debatin, ne jemi në limitet e kohës, kështu që më duhet të kaloj në publicitet deri kthehemi pas pak.